Përgjigjen e liderëve të Kosovës, sidomos atyre të UÇK-s, do flasim në këto momente me zotin Agim Çeku, i cili është ish ambasadori i Shqipërisë në Kosovë. Arbe. Agim, ben, mi mbrëma, faleminderit. Faleminderit për ftesë. Dërkohë kemi nëpërmjet Skype-it edhe zotin Sadri Ramabaja nga Prishtina. Mi mbrëma. Ben, i ti ke ndjekur me vëmendje. Ndalemi pak në detaje, si e ke parë gjithë proces gjyqësor, sa qëndron, sa nuk qëndron dhe cilat janë akuzat kryesore që ka? Ky është një proces gjyqësor shumë i ngarkuar për shumë arsye, qoftë nga akt akuzat e cila u lexua dje, por edhe nga koha që do të marrë deri në përfundimin e tij dhe dhënien e verdiktit për të gjitha akuzat që janë ngritur. Ky është një gjyq që do vazhdoj për një kohë të gjatë, edhe do të ketë disa seanca të dëgjimit të dëshmitarve të palës mbrojtëse, të palës akuzuese, dhe do jetë gjykata ajo që do vendosë përfundimisht. Natyrisht që e gjithë ky zhvillim është në kontekst të historisë dramatike të Kosovës, të luftës me viktima, por edhe të ardhmes së saj, ku ndikimin më të madhe ka imazhi ndërkombëtar i Kosovës, kur bëhet fjalë për ish drejtuesit kryesor të shtetit të Kosovës, pra sepse si ish drejtues të UÇK-s kanë kaluar shumë vite, themi, por si ish drejtues të shtetit të Kosovës, si ish president, ish kryeministër, ish kryetar kuvendit dhe kështu me radh, janë një imazh jo i mirë për Kosovën dhe me këtë rast dëmtohet imazhi i Kosovës, por duket që fillimi është serioz, të akuzuarit duket që janë përgatitur mirë, kanë motivimin për të mbrojtur kauzën e tyre, për të mbrojtur nga akuzat që vijnë nga prokuroria speciale. Natyrisht e gjitha kjo komplikohet kur kemi parasysh një numër të madh dëshmitarësh, të cilët do paraqiten dhe është ende herët për të folur se si do të marrë rrjedh ky proces në Hagë. Për kaluar pak edhe te zoti Ramabaja, 44 vende ku janë kryer vrasjet, thot edhe gjykata speciale, janë të paktën mbi 100 persona vrarë, torturuar, zhdukur e të tjerë. Ju si keni parë këto akuza në Prishtinë? Pra, ka ndoshta diçka të vërtet apo nuk ka? Gjykata speciale, le ta kuptojmë fillimisht se është produkt jo vetëm i luftës hibride ruse dhe i mbështetjes së saj nga një pjesë, nga një lagje shteteve të Evropës atë botë kur që raportuar nga senatori zvicran në Këshillin e Evropës, por edhe i dështimit të drejtësisë në Kosovë. Nërkaq për dështimin e drejtësisë në Kosovë, përgjegjës janë spaku 2-3 figura që janë atje sot dhe përgjigjen para kësaj gjykate. Sigurisht që ky dështim i sistemit të drejtësisë i ka dhënë shkas, sidomos shteteve mike tonat, që në njërën anë ta heqin nga tavolina akuzën e rënd që kishte të bënte me trafikimin e organeve që i vihej për barë Kosovës, ndërkaq në anën tjetër ecej tutje në ndërtimin e Republikës së Kosovës si produkti përbashkët, edhe i faktorit ndërkombëtar edhe i popullit i kësaj pjesë të kombit shqiptar këtu, duke respektuar rendin demokratik. Duket se pikrisht këtu është thembra e Akilit dhe pjesë që nuk është trajtuar sa duhet në media tonë. Kuptoj. Ndërko, beni për të vijuar përsëri bisedën së bashku, ju i mbani mend ato vite. Ka patur vrasje, por nuk ka patur, me sa mbaj mend, nga mediat, paktën që kam shfletuar të asaj periudhë kohe, që ka patur kritika direkte ndaj liderëve të UÇK-s. U fol që mund të ishte një lloj, po themi, hakmarrë ndaj atyre që bashkëpunuan me serbët, por nuk është se ka qenë kaq evidente sa tani të ngrihet një akt akuzë, si qëndron e vërteta duke kthyer pak edhe në vite. Në fakt, kjo gjykatë po prek edhe një herë plagën e vjetër të akuzave të ndërsjellta midis përfaqësuesve dhe disa drejtuesve të UÇK-s dhe përfaqësuesve të partive politike, kryesisht të LDK-s,
të bëra pas, më njëherë pas luftës, dhe kjo është periudha e vitit 99-2000, ku palët kanë shkëmbyer akuza dhe gjatë luftës ka patur edhe komunikata të ndryshme që në një farë mënyrë implikojnë. Unë mund të them që kanë qenë edhe qëndrimet e disa individëve dhe personave të caktuar që kanë ndihmuar, të themi, në përgatitjen e asaj dosje, duke akuzuar publikisht njëri tjetrin. Tani, në qoftë se kthehemi mbrapa në arkiva dhe në histori, dim që ka edhe shkrime, ka edhe akuza konkrete, dhe të gjitha këto janë mbledhur dhe janë përgatitur në formë një akt akuze për katër drejtuesit e lartë UÇK-s. Natyrisht, kam të dhëna që do të ketë edhe një numër tjetër persona që do të jenë përgjegjës për gjitha këto akuzat të shpërdosur. Por nuk e vetëm këta katër, do ketë zgjerim të kësaj gjykate në akt akuzë? Të personave të tjerë. Akt akuzat do përfshi edhe njerëz të tjerë. Do thritin edhe persona të tjerë. Çështja është se për të bërë një paralele që ndoshta edhe nuk shkon shumë, por keni parasysh se çfarë ndodh në parlamentin e Shqipërisë. Çdo të enjte çfarë akuzash artikulohen në parlamentin e Shqipërisë. Nuremberg është pak. Imaginoni tani që të gjitha këto të përkthehen dhe të vijnë përballë një gjykate ose në duart e një prokurorie për hetime. Pa përgjegjësia në akuzë është karakteristikë shqiptare ndonjëherë. Mungesa e përgjegjësisë në artikulimin e akuzave dhe etiketimet e pa limit që bëhen ndaj personave, ndaj grupimeve apo themi strukturave të caktuara shoqërore dhe politike kanë qenë të tilla që her pas here ka të kaluar kufirin dhe ndërkohë që Kosova ka qenë nën monitorimin ndërkombëtar, prezencë ndërkombëtare, jo të gjitha thashë themet, jo të gjitha deklaratat, insinuatat dhe kritikat dhe akuzat kanë kaluar në heshtje. Ka patur struktura dhe njerëz nga bashkësia ndërkombëtare, kryesisht strukturat e sigurisë që i kanë marrë shënim këto gjëra dhe i kanë ndjekur në vijushmëri. Nuk e mohoj edhe faktin që, si që thuhet, që një pjesë e akt akuzës është ndërtuar edhe mbi ato, themi, njoftime apo dosje të përgatitura edhe nga strukturat e Serbisë, e cila ka qenë prezente në Kosovë deri në largimin e saj, dhe shumë nga ngjarjet që kanë ndodhur mund të jenë amplifikuar dhe mund të jenë vënë sot kundër ish drejtuesve të UÇK-s. Koha do të vërtetojë se sa pa bazë janë ato dhe çfarë roli do kenë dëshmitarët që janë thirrur për të dëshmuar. Mos harrojmë që kjo gjykatë ka një numër të madh të dëshmitarëve të mbrojtur, që konsiderohet që janë dëshmitar kyç dhe ne ende nuk e dimë se çfarë informacionesh dhe çfarë faktesh do të ofrojnë ata. Ky nuk është një proces i lehtë, është një proces i vështirë. Natyrisht që të gjitha palët po përpiqen që ta kalojnë pak me sportivitet, por mos harrojmë që ky është një proces që ka nisur dje dhe do vazhdojë për 2 vite me radhë, themi, minimalisht. Dhe gjatë këtyre 2 viteve edhe pasioni i një mbrojtjeje emocionale do të bjerë dhe do mbetet vetëm thelbi çështjes që lidhet me mbrojtjen juridike. Pra me ballafaqimin e provave. Dhe unë parë sot që avokatët mbrojtës të Thaçit, të Veselit edhe të Recep Selimit hodhën poshtë akt akuzën dhe të shohim dhe urojmë që e gjithë ky proces të përfundojë duke ruajtur nderin e atyre që janë të thirrur para gjykatës së Hagës ose gjykatës së Kosovës në Hagë, por të mbrojnë edhe dinjitetin e UÇK-s, sepse edhe pse deklarohet që nuk ka një gjyq kundër UÇK-s, në një mënyrë ose i tjetër, ky gjyq lidhet me UÇK-n dhe me imazhin e saj, aq sa lidhet edhe me imazhin dhe reputacionin e Kosovës si një shtet i ri i cili ka ende nevojë për njohje. Dhe ky gjyq që zhvillohet në Hagë nuk e ndihmon lobimin e Kosovës dhe nuk e ndihmon ambicien e Kosovës për të bërë pjesë e strukturave dhe organizatave ndërkombëtare.
Zotëri Ramabaja, si keni përcjell ju në Kosovë këto dy seanca të para gjysore? Si i keni parë dhe asënohet edhe imazhi i UÇK-s, siç e tha edhe zoti Çeku? Po jam plotësisht dakord. Kjo ka qenë ditur që në gusht të vitit 2015, kur që themeluar me insistimin e faktorit ndërkombëtar, gjykata speciale. Atë botë, mua më vjen mirë se kam qenë në pjesën e shoqërisë kosovare që ka kundërshtuar rrept, ka qenë pozicionuar kundër krijimit kësaj gjykate speciale, edhe për këtë arsye, duke potencuar se ne do të vimi në një periudhë kur në top mediat botërore do të jetë kryelajm pikrisht fillimi i këtij procesi dhe një pjesë e këtyre sajesave të shërbimeve serbo-ruse në adresë të UÇK-s. Si do qoftë, ajo që ka dje më ra në sy ishte fakti se një pjesë e prokurorve, sidomos folsi i parë, gjatë gjithë tekstit që lexoj, si të thuash, kishte një përkujdesje të jashtëzakonshme që ta bëj diferencimin e UÇK-s nga katërshja që po përgjigjet para kësaj gjykate. Ai insistonte madje në ndërtimin e përgjegjësisë, hierarkisë, edhe për periudhën që nuk është objekt i gjykatës. E kam fjallën për periudhën kur kishin filluar aksionet guerrile në Kosovë në vitin 1994. Dhe si shembull ilustrimi i funksionimit të hierarkisë mirëte pikrisht organizimin e një aksioni të guerrile sonë atë botë në 12 qendra për njëkohësisht. Është e qartë se akuza ishte jashtëzakonisht e rëndë. Unë pjesërisht e kam pritur, por ajo që u potencua nga njëri prej prokurorve se ish kryeministri dhe ish presidenti Republikës, që njëgosisht ka qenë gjatë luftës prej 10 qershorit e tut, në vitit 1998 edhe drejtorisë politike të shtabin e UÇK-s, e kam fjallën për Hashim Thaçin, kishte vajtur disa herë të nxisht në prokurori dhe kishte deponuar të dhëna që dëmtojnë të tjerët dhe dëmtojnë vetë historinë e UÇK-s. Prandaj, ne jemi në pozicion të vështirë aktualisht. Kjo ka qenë arsyeja pse unë vazhdimisht kam insistuar që të ndërtohet tokë mes Prishtinës zyrtare dhe Tiranës zyrtare një strategji për mbrojtjen e personave të akuzuar nga kjo gjykatë, sepse përmes një strategji e tillë kisha parasysh se ne du të mbrojmë historinë moderne të kombit shqiptar, ndërkaq UÇK-n si kryevlerë e kësaj historie do të mund ta mbronim vetëm me një strategji tjetër, jo kështu siç është duke u vepruar. Sot u binda se strategjia mbrojtëse e avokatëve është krejtësisht në shpërputhje me interesin e dhe historinë e kombit tonë. Nuk ju duket sakt apo çfarë? Jo, më duket se kjo strategji e përpunuar që të mohohet hierarkia e UÇK-s, që të pohohet se UÇK-ja nuk kishte strukturë komanduese, që të ti bartet përgjegjësia politike Adem Demaçit, të zhveshet nga roli si të thuash i imponuar që kishte drejtoria politike në ndërtimin e politikave, jo vetëm të politikës brenda UÇK-s, po dhe të politikave të UÇK-s, është dëmshme, sepse kjo flet, se në momentin kritik, ne kishim lënë pa kokë politike UÇK-n. Dhe, natyrisht, kur talish një strukturë të tillë politiko-ushtarake pa kokë politike, atëherë, natyrisht, se spritën gjërat mira. Pra, që, si që po e thotë, zoti Ramabaja, strategjia e mbrojtjes është në një paralele me strategjinë e akuzës, e cila kërkon të veqojë
UÇK-n si organizat, si struktur nga personat të cilët akuzon për krimet saktuara dhe kërkon individualizimin e akuzës. Dhe natyrisht që kjo nuk lidhet drejt për drejt me atë çfarë mbetet nga historia. Gjithë e dim se si ishte historia UÇK-s, përpjekjet e saj, cila ka në themel gjakun e dëshmorëve dhe sakrifikat. Si funksionon dhe UÇK-ja? Shiko, ju e mbani mend dhe jam i sigur të njihni mirë. Edhe gjukata, dhe për këte ndoshta Zotira Mabaja mund të më korrigjoj, gjukata e vendos, themi, një kufi kohor, një kornis kohore, duke marrë në konsiderat dokumentat e para që lëshohen nga UÇK-ja si dokumente zyrtare. Pra, në momentin që UÇK-ja del si një struktur zyrtare e njohur, dhe jo për periudhën, themi, para se sa të ishte një strukturë ushtarake, që mban përgjithësi organizative dhe drejtuese, deri në dorëzimin e armëve dhe pak më tutje. Tani aty ka një problem në fakt, në disa nga akuzat shkojnë edhe përpara vitit 99, 98, shkojnë fal, para vitit 98, dhe pas vitit 99, dhe 2000, 2000 e pak ndoshta. Duke që të gjitha akuzat janë përmbledhur në akt akuz, dhe kjo e bën pak të vështirë edhe kuptimin e asaj se çfarë po ndodh. Pra, është lëvizur edhe kufiri kohor, megjithëse zyrtarisht merret, është marrë, themi, njoftimi i parë, deklarata e parë zyrtare e UÇK-s, e lëshuar diku në mars 98 dhe vazhdon më tutje. Që është pak problematik kjo çështje dhe ndoshta strategjia e avokatëve në këtë rast nuk lidhet me atë se çfarë është shkruar dhe çfarë do të shkruhet për historinë e UÇK-s dhe çfarë vendi do zërë UÇK-ja si strukturë politiko-ushtarake e Kosovës në raport me atë se si mund të mbrohen më mirë klientët të cilët janë para gjykatës. Dhe a do mundeshin palambrojtëse, a do mundi palambrojtëse avokatët që të mbrojnë të akuzuari duke i lidhur ngushtësisht me UÇK-n, apo është më e lehtë duke i lënë ata si individ që mund të kenë shkelur disa, mund të kenë kryer disa krime. Pra, tentativa për të ndarë UÇK-n nga ky grupim, është ndoshta një tentativë për të ndihmuar në raport me strategjinë juridike, por kjo nuk lidhet domosdo me rolin historik të UÇK-s dhe të personave të cilët janë në bankën të akuzuarve. Se këtu është krijuar një kakofoni shumë e madhe për UÇK-n, për drejtuesit të UÇK-s e kështu me radh. Në fakt gjykata po përpiqet ta bëjë qartë që nuk ka një lidhje akuza me atë se nga se vinin këto persona. Por ndërkohë sigurisht që i referohet pozicioneve të tyre në UÇK. Është një gjyqi vështirë, është një akt akuz shumë ndërlikuar. Të shohim se si do vijojë në vazhdim, por uroj që mbrojtja të jetë përgatitur mirë, sepse ne nuk e dim se çfarë fakte do të paraqiten në gjykatë nga dëshmitarët, kryesisht nga dëshmitarët e mbrojtës. Zoti Thaçi, për shembull, sot paralajmëroi thirrjen si dëshmitar të disa personaliteteve, si Wesley Clark, Walker, apo... Chris Walker, pra, ishte ambasadori i OSBE-s. William Walker, apo ish administratori në Umnikut, Bernard Kushner, apo të tjerë. Tani, ata kam përshtimin që do vinë të thonë që në kohën që ne kemi komunikuar apo në kohën që kemi mbulur, nuk ka ndodhur ky krim, apo personi në fjalë ka qenë këtu, ka bërë këtë rol pozitiv, ka bërë këto, të themi, do të ndihmojë një imazhin e të akuzuarit. Por çështja është, a e ndihmon në akuzën konkrete për cilën do të akuzohen? Dhe kjo është një sport i cili është pak i vështirë. Pra, publikisht mund të jenë figura që të krijojnë një aureol mbrojtëse morale për personat e akuzuar. Por çështja është, avokatët dhe pala mbrojtëse ka arritur të ndërtojnë një strategji për ta mbrojtur juridikisht, duke i kundërvënë fakteve, ndoshta fakteve të fabrikuara kundër fakte, apo duke, siç ishte për shembull rasti i një të ashtu quajtur gazetar serb,
që në fakt palambrojtës e paraqiti sot që kishi qenë një militant ushtarak, një person inkriminuar me krime që vinte nga Bosnia, nga fushat e luftimeve dhe vinte dhe për të bërë krime në Kosovë dhe ndërkohë kishte edhe kartën e gazetarit. Pra, mënyrat të tilla mund të jetë shumë eficiente dhe mund të jetë shumë interesante për të parë se si mbrojtja do të arritë të rrëzojë akuzat e prokurorisë. Në qoftë se mbrojtja nuk arrin dot të rrëzojë provat apo akuzat e prokurorisë në fushën juridike, çfarë do lloj politizimi që mund të bëjmë ne? Çfarë do lloj proteste që mund të bëjmë ne? Dhe çfarë do lloj dedikimi që mund të bëjmë ne? Çfarë do lloj udhëtimi presidencial që bëhet për të shkuar në Hag? Unë nuk besoj që do të arrijë dot të ndihmoj edhe t'ju garantoj një liri këtyre profesorëve të lartë UÇK-s edhe të shtetit Kosovës. Për ta mbyllur, zoti Ramabaj dhe pastaj zoti Çejku, si e shikoni do zgjasi si proces? Po, betejë kryesore do të zhvillohet ashtu siç e tha zoti ambasador në rrafshin juridik. Ndërkaq në rrafshin politik ka keq përdorime qoftë në Tiranë, qoftë në Prishtinë, po sidomos nga forcat politike prej të cilave kanë dalur ata, sepse ne vumë re që edhe gjykata, edhe strategia e mbrojtësve ishte ndërtuar që të trajtohen shkëputur nga UÇK-ja. Ndërkaq edhe Prishtina zyrtare, edhe Tirana zyrtare insiston ti mbajtë lidhur si edhe ti cilësoj si ish krer të UÇK-s. Unë mendoj se nuk i bëjmë shërbim të mirë mbrojtjes në këtë rast, nëse vazhdojmë t'i cilësojmë si ish krer. Por kjo është temë tjetër. Ajo se sa do të zgjas ky proces në një mënyrë ose një tjetër nga fjala e mbrojtësve, pledoja e tyre u pa që mund të zgjasësh me vite, sepse ja kemi të bëjmë me një numër enorm të dëshmitarëve. Vetëm nga pala e mbrojtjes, ndërka që para lajmërimi edhe i mbrojtësve nga pala të akuzuarve e stërzgjat këtë proces. Gjithsesi edhe njëra pala dhe tjetra, sidomos pala mbrojtëse të akuzuarit tam, bëjnë mirë që thrasin dëshmitar nga si figura e personalitetit botërore cilat u përmendëm, por ky proces është rrezikon pastaj të shkojë me vite 5 deri në 6 vjet. Mirë, për ta mbyllur, Beni, ti si e parashikon? Do të jetë një gjyq i vështirë, ndërkohë paralel me zhvillimet e këtij gjyqi do ketë zhvillime të tjera që do ta lënë në plan të dytë. Jam i sigurt që fillimi dhe fundi i këtij gjyqi do jenë interesant për publikun. Pjesa tjetër është barr për familjet, për mbështetësit e tyre, për avokatët mbrojtës, të cilët do kenë një betejë të gjatë dhe të vështirë. Ne do të ritakohemi disa herë, ndoshta, por nuk besoj shpesh për këtë çështje, sepse fillimi, paraqitja e këtij akuzës dhe paraqitja e dëshmitarëve të parë, apo ne do të jemi të interesuar kur të ketë ndonjë dëshmitar shumë interesant për çështje shumë interesante konkrete që mund të trazojë opinionin publik. Nuk e përjashtoj që në vazhdimsi do të ketë zhvillime të tilla që do të surprizojnë publikun, por fillimi dhe fundi i procesit janë interesant. Uroj që në fund të këtij procesi të takohemi për mirë dhe t'ju urojmë kthim të mbarë në shtëpi të lirë, por është një betejë shumë e vështirë dhe vetë kozgjatja e procesit e bën të ndërlikuar edhe sigurisht që vëmendja e opinionit publik do të jetë pak më ndryshe dhe personazhet që sot janë aktiv ndoshta në pozicione të caktuara pas 5-6 vitesh mbase nuk do ta kenë këtë fuqi dhe këtë marrëdhënie me personat që janë në Hagë apo me vetë gjyqin e Hagës. Por le ta përmbyllim në mënyrë optimiste, t'i urojmë një mbrojtje të fuqishme dhe Kosova të ketë durimin dhe të mos e politizoj këtë proces, përpiqet të shmang emocionet dhe tensionet, sepse e thash edhe në fillim, rihapja e dosjeve është nënkupton rihapja akuzash. Dhe ne shohim se çfarë ndodh edhe në media dhe kudo kur
dali në publik akuza personale, individuale, të pa mbështetura në fakte e të tjera. Pra, Kosova do të ketë durimin të përballojë edhe këtë sfidë, cila për mua është një sfidë shumë e madhe. Shumë e madhe, sepse lidhet me persona, lidhet me familje, edhe të atyre që... Lidhet me historinë lavdishme, duhet thënë, një pjesë. Në njërë anë kemi historinë lavdishme të UÇK-s dhe të luftarëve të saj, por në anën tjetër nuk e mohojmë dot faktin që ka shumë viktima të pafajshme të cilët familjarët e cilëve kërkojnë drejtësi prej kaq vitesh. Dhe është ajo që tha zoti Ramabaja, në qoftë se Kosova do të kishte ofruar drejtësi këtyre familjeve dhe do të kishin ndihmuar për gjetjen e të pagjetruve, apo do të kishin ndihmuar për zgjidhjen e disa rasteve që do të ishin plotësisht në kapacitetin e gjykatave të Kosovës, ndoshta nuk do të kishim këtë lloj gjykate kaq speciale dhe kaq të mbushur me akuza dhe me të papritura. Zotë Çeku, faleminderit shumë që ishit në studio live. Kënaqësi si gjithmonë që ju kam, diskutojmë edhe për çështje rajonale me mjaft interes, siç është edhe situata më fundit në Kosovë. Faleminderit. Zotë Ramabaja, faleminderit shumë që ishit në studio live. Lutem, miropafshim.